Shumë të popullit shqiptar. Betohet. Faleminderit. Me 87 vota pro, 4 kundër dhe 4 abstenime, deputetët kanë konfirmuar edhe një herë mandatimin e socialistit Namik Dokle në krye të Kuvendit të Ri Popullor. Deputetët e majt kanë zgjedhur gjithashtu si numërin 2 të Kuvendit Makbule Çeçon, e cila pas votimit mori 80 vota pro dhe 4 kundër. Të dy emrat janë prezantuar nga kryetari i Partisë Socialiste Fatos Nano, i cili gjatë fjalës e tij ka propozuar që Kuvendi të shtohet një nën kryetar dhe ai t'i jepej aleatëve dhe konkretisht aleatit më afër Partisë Socialiste. Më lejoni të bëj të ditur se unë, Partia Socialiste që përfaqësoi, aleatët e majorancës dhe të koalicionit që do të rikonfirmohet, vlerësojnë se në funksion të përbërjes së re të Kuvendit të Shqipërisë, të 10 partive politike që kanë arritur aksesin parlamentar, të mundësisë reale dhe potenciale që të konstituojnë 6 deri në 8 grupe parlamentare në përbërje të Kuvendit. Numri i zëvendësve të kryetarit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, që në rregulloren aktuale është i shifruar në 2, me një antë një amendimi në seancën më të afërme, të ngrihet në 3. Por nuk ka qenë dakord deputeti reformatorëve Dashamir Shehi. Në një përgjigje të ashpër, ai ka theksuar se në propozimin e Nanos nuk ka asgjë që i takon gjithë përfshirjes dhe bashkëqeverisjes. Dhe po kujtoj këtu zotrinjve të tjerë, që nga eksperienca e demokracive, kjo që na serviret sot në Shqipëri, si filozofi bashkëqeverisje, nuk ka të bëjë fare. Ky mund të jetë uzurpimi më i madh i pushtetit dhe institucionit shtetëror nga i partive vetme. Dhe që fatkesish ka vetëm 20% vote. Këtu kryetari i shtetit është ishtë sekretari i Partisë Socialiste. Këtu kryeministri me të drejtë është i Partisë Socialiste, se kështu këto janë rregullat ekzekutive. Këtu kryetari i parlamentit nga është i Partisë Socialiste. Këtu kryetari i gjykatës kushtetuese është një ishtë ministër i Partisë Socialiste. Këtu kryetari i gjykatës së lartë është një ishtë deputet i Partisë Socialiste. Unë nuk di në qoftë se ka një shtet demokratik në Europë që një parti e vetme të ketë uzurpuar në mënyrë kaq absurde të gjithë institucionet shtetërore. Të vetmit opozitar në parlament kanë replikuar edhe me kryetarin e Komisionit të Mandateve Spartak Brao, duke e akuzuar atë për fshehje të mendimit opozitar. Ne, tha kryetari i grupit parlamentar Demokrat Nard Ndoka, nuk i njohim deputetët e klonuar të zonës 60. Por askush nuk ka replikuar më në këtë drejtim. Kryetari i ri i Kuvendit në fjalën e tij për shëndetse ka premtuar respektim të fjalës së gjithë secilit. Më lejoni të shprehem se duke zhvilluar përgjegjësitë kushtetuese të kryetarit të Kuvendit, për asnjë qast nuk do ta shpërdoroj votën tuaj të mirëbesimit. E më njëherë pas fjalës së Dokles, demokratët reformatorë kanë mbajtur një deklaratë duke paralajmëruar se do të jenë një opozita ashpër dhe e pa kompromis me qeverinë aktuale, në rast se ajo nuk i përmbush detyrimet e saj ndaj popullit. Nëse ka mungesë të theksuara të emancipimit politik.